Kemi të gjithve, unë jam një panda e madhe. Njërëzit në Kinë mua më thonë arju i madh mace, por ju mund të më thërisni panda. Unë jetoj këtu në malet e Kinës, dhe unë e dua këtë vend. Aty ku unë jetoj, ka lumenjë dhe ujvara shumë të mëdha. Këtu është shumë mirë dhe ka vërtet shumë ujë, sepse ne pim shumë dhe na bën pak të trullosur faktikisht. Këtë doje t'ju thoja njërëz. Ne gjithashtu i tuam këto male, sepse këtu ka plot pemë me bambu. Bambuja është e shishme. Kur ne ham bambu, e mbështesim shpinën tonë te pemët dhe mbajmë bambun me putrat tona. Kjo është mënyra jonë. Ky lum i gjatë e bën ushqimin tim akoma dhe më mirë. Atëherë, kur ne pim shumë, ne ham shumë gjithashtu. Ne ham për 14 orë në ditë dhe na duhet të ham gjithë ditën që të mbajmë ushqim të bollshëm nga bambut. Sa qetësi që është këtu. Por, kur bie borë, këtu bën shumë ftohtë. Por mos u shqetësoni, sepse gëzofi më mban mirë dhe ngrohtë në dimër. Ne pandave na pëlqen të jemi komplet të vetëm. Edhe pak dhe do të flej gjumun. Edhe një kafshim dhe do të shkoj në shtratë. E po, faktikisht, në këto male, unë mund të flej kudo. Ky vend është më i miri nga të gjithë. Natën e mirë.